Paralajmërohen zgjedhjet e reja në Kosovë. A do rrisi kjo tensionet me Serbinë? Nuk rriten tensionet. Loja është e Amerikës, Amerika është e fuqishme, Kosova e ka me vete Amerikën, pavarësisht se shpund thonë njërzit, fund fundit Kosova është Amerikë. Paralajmërohen zgjedhjet të reja në Kosovë. A mendonin se kjo do rrisi tensionet me Serbinë? Jo, politika është e thellë. Përderisa Vučići është me Rusin edhe me Grekun në Kosovë i herë për herë në kaqëtësi. Ndofta Amerika, dhe ta bëjnë në ndryshim me që ka forcat e këforit atje. Lufta bëhet për 4 komuna, çfar qëndrimi mendon që do mbaje Shqipëria? Me këtë qeveri që kemi ne, këto janë humner për vete. Paralajmërohen zgjedhjet të reja në Kosovë. A mendoni që kjo do i rris tensionet me Serbinë? Kjo do t'i uli, mendoj unë, dhe s'ka mundësi. E vetëmja zgjidhje, në kjo sa ta lirojnë tre policët, mund të realizohet, ndryshe nuk realizohet. Si ju duken veprimet e Zotit Kurti deri tani? Unë nuk e njoh Kurtin, po nuk ma mbush mendjen, është pak jo tolerant. Megjithatë, është dhe mbështetja ndërkombëtare, nuk është aq sa duhet. Lufta bëhet për 4 komuna. Çfarë qëndrimi mendon që do mbajë Shqipëria kundrejt Kosovës? Do mbajë atë qëndrim që këto 4 komunat të jenë të Kosovës. Paralajmërohet që do ketë zgjedhje të reja në Kosovë. A mendoni se kjo do i rris tensionet me Serbinë? Shiko, problemi i Kosovës është një problem shumë i vështirë. Për mendjet e qytetarëve që ecin rrugës si puna ime. Është një problem i vështirë, një problem i ndërlikuar. Dhe mendoj se veprime pa mendimet zgjituara mund të ketë vetë kryeministri i Kosovës për kaq sa e njohim në politikën. E para që njëherë që duhet të dëgjojmë ndërkombëtarët, sepse amerikani ka qenë një shpërfitimtar, jo vetëm i Kosovës, por edhe i Shqipërisë, për krasje i madh i shqiptarëve. Atë. Duhet të dëgjojmë sepse kaq fuqi kemi ne, nuk kemi më fuqi këtë të përballemi me agresione të kësaj natyre. Lufta bëhet për 4 komuna. Çfarë qëndrimi mendon se do mbajë Shqipëria kundrejt Kosovës? Problemi është që këto 4 komuna, paktën për kaq që opinion sa ka mund, këta kërkojnë që ta shkëpusin këtë pjesë, japin Serbisë, këto 4 komuna. Po ajo nuk mund të realizohet, se pakica kombëtare ka gjithandej, ka në Malzi, ka në Kosovë, ka edhe këtu në Shqipëri. Dhe nëse do dalë ky problem i shkëputjes të kësaj natyre, pastaj ja prekën dhe kufi. Si ju duken qëndrimet e Zotit Kurti? Jo të drejta. Jo të... Pse jo të drejta? Jo të drejta se të prishesh me Amerikën nuk është e mirë. A mendoni se Amerika, do plas lufta Amerika, në Kosovë? Absolutisht, absolutisht. Në Kosovë është NATO, atë nuk bëhet lla për luftë, fare. Hiç. Por Kosova të prishet me Amerikën nuk ja vlen se Amerika ka qliruar e njohim si shtet Kosovës në sot. Lufta bëhet për 4 komuna. Çfarë qëndrimi mendon se do mbajë Shqipëria kundrejt Kosovës? Ska pesh Shqipëria të peshoj, ata kanë fuqitë më dha, nuk e ka as Shqipëria s'kërkush.